Këtë shtu në prive, pse Gjensina Myrtezaj nuk performon në Kosovë? Rikthehet në sken Orinda Huta. Pse mori këtë vendim? Gjira ripërpunon këngën me një tjetër reper. Ku mbetën këngëtarët që ishin indikuar? Kush u akuzua për kopjem e kush u bë me menaxher ndërkombëtar? Këtë shtunë në orën 19:00, prive, emision me Libertas Pahion.